Medinja, profesor, si duket, tashmë ndryshon dhe pothuajse shumë nga Meka. Meka kishte bënte me një lloj unifikimi mes fisëve dhe njihen si autokton, dhe lloji I Mekës për nga natyra njihet hierarkia, ndërsa Medinja duket një formë tjetër. Kishin popull që ishin jehudi, pra që kishin fenë e tyre, kishin fiset arabe të forta që ekzistonin në Medinë, muslimanët që tashmë kishin ardhur. Si që transmiton dhe sira, profeti bën tre lëvizje interesante. Bën një që quhet vlazrim, midis ensarve dhe muhaxhirve, pra mikpritësit edhe emigrantëve që erdhen, ose atyre që erdhen, ndërton xhamin e parë dhe krijon tregun. Kjo në vetvete mund të duket si një krijim I një atmosfere të re, që po vjen ky njeri me disa strukturë të reja, por në krahun tjetër çdo thot krijimi I këtyre tre dimensioneve